Ndodhim në markatën e frutaperimeve në Fier. Në vitet e tjera, kjo markat ka qenë të imbushur me tregtar dhe me blerës, ndërsa në këto ditë fundit të ndërrimit të viteve, po thoi se është bosh. Më shumë se një treta e tregtarve që dikur shisnin në markatën e frutaperimeve në Fier, sot nuk gjenden më. Në këtë ambient, si të shihet nga pamjet, shumë vitrina janë bosh, pa tregtar që shesin e pa qytetar që të blejnë. Kjo markat operon prej 25 vjetësh në Fier, ku dikur shisni rreth 100 biznese, ndërsa sot numri është ulur në vetëm 65. Shkak sipas atyre që e ndevjojnë punën në këtë treg, është ulja e konsumit dhe fuqisë blerëse. Në qoftë se vjet tham që ra nga një vit më para 50% e punës, si vjet ka rënë 70% mik. S'ka fuqi blerëse valla. Ora 9:30 tani. Tani duhet të zgjidhen te merkatua, data 27. Se kanë përballuar dot qiran, punë nuk ka. E ka lënë nga leku. Jo, jo, nuk ka, nuk ka. Shumë keq. S'ka blerës, e? S'ka, ja, qikoj. Po. S'ka. Cile është arsyeja si pas jush? Nuk ka njerës, nuk ka lek, nuk ka leverdi, dalim fare me hundi. Nuk dalim me pitim. S'ka pun, nuk gjejmë do të lek dhe vendit. Ka nikur, s'ka nikur, shqisi do ikin se s'bea, se për desa unë nuk gjejmë lek, përsa do rikot. Por noj për bota se unë japin 120.000 lek. Qytetarët gjithashtu shprehen se këtë vit çmimet janë të ulta, por nuk kanë para të blejnë, ndërsa në markat duken thjesht si shitës. Shumë të shtrenjta këtu nuk janë, siç shikojmë edhe ankuendi kur andej. E përballoni ju çmimet me presion e çmimit? Se përballojmë dot është tjetër puna ajo, se sa arrim dot neve, por që tash pensioni është i vogël, po na ndihmojnë dhe fëmijët. I boshatisur është edhe tregu tjetër i frutaperimeve në administrimin e bashkisë që ndodhet në dalje të qytetit të Fierit. Në këtë treg, nga 150 vende për të kryer aktivitet, janë të zënë vetëm 10% e vitrinave, ndërsa pjesa tjetër është boshë.